Tre italianet grabisin argjendari në Vlorë, si amorën mend shitës. Tre vajza italiane kanë vjedhur një argjendari në Vlorë. Mësohet se të treja vajzat janë futur në dyqan, kanë mbajtur me muhabet shitën dhe pa kuptuar i kanë marrë një byzylyk me diamante shumë të shtrenjtë. Shitja ka kuptuar vetëm pasi vajzat kanë ikur nga dyqani. Pas vjedhjes, pronar të dyqanit kërkuan ndihmë për të identifikuar tre vajzat që flisnin italisht. Qytetarët arritën të identifikonin tre hajdutet dhe ato u kapën duke ikur nga porti Vlorë. Policia i ka ndaluar me njëherë në terminal, ndërsa pas marrjes në pyetje, ato kanë deklaruar se kanë mbritur disa ditë më parë në qytetin e Vlorës dhe kanë pranuar autorsinë e vjedhjes.